Kandidati për kryetar komune në Gostivar nga koalicioni Aleanca Kombëtare për Integrim Valbon Limani me anë të një konference për shtyp ka ndarë vizionin e tij për një Gostivar modern, të zhvilluar dhe të drejtë për të gjithë. Gjatë 16 muajve të kaluar, tha ai, dëshmuam se me punë, vullnet e integritet, rezultatet janë të prekshme. Tani synojmë një kapitull të ri me projekte që synojnë përmirësimin e jetës së qytetarëve. Ndërta veçoi urën e re mbi Lum dhe bulevardin kryesor të qytetit. Një nga projektet më të rëndësishme është ndërtimi i urës së re mbi Lumin Vardar, të quajtur ura e harmonisë. Të gjithë procedurat administrative dhe ligjore për këtë projekt janë ka fundi dhe në pranverë besojmë se do të nisim me punimet. Ura do të ketë 4 korsi për automjete, 2 korsi për bicikleta, 2 korsi për këmbësor. Ajo do të lidh lagjet e qytetit, do të lehtësoj komunikacionin dhe do të jep shtysë reale zhvillimit ekonomik të Gostivarit. Paralelisht, kemi nisur edhe transformimin e bulevardit kryesor të qytetit. Ai tashmë është përfunduar deri në afërsi të Pallatit të Kulturës me gjatësi për 1657 metra dhe 4 korsi funksionale. Po ashtu, kemi arritur marrëveshje të pjesërishme, marrëveshje me pronarin e njërit nga objektet që pengonte zgjerimin e sipërfaqes rrugore, konkretisht objekti mes ndërtesës së komunës dhe urës ekzistuese mbi Lumin Vardar. Projekti është gati dhe në pranverë fillon realizimi i punimeve për këtë pjesë të bulevardit. Jemi duke zhvilluar bisedime intenzive edhe me pronarët e objekteve në pjesën tjetër të bulevardit, nga udhkryqi i rrugës së Dibrës deri te udhkryqi i rrugës për në spitalin e qytetit. Bisedimet janë konstruktive me besim të ndërsjell dhe presim që marrëveshjet të finalizohen në një afat të shkurtër. Bulevari do të shndrohet në zemrën urbane të Gostivarit me ndriçim modern, shtigje për bicikleta si dhe hapësira të gjelbra për qytetarët. Do të jetë një hapësirë funksionale dhe sociale ku qyteti zhvillohet bashkë me njerëzit e tij. Qasja jonë ndaj zhvillimit është e planifikuar, e barabartë dhe gjithëpërfshirëse. Çdo qytetar në çdo lagje dhe fshat përreth Gostivarit do të jetë pjesë e këtij transformimi. Faleminderit për besimin tuaj, me vizion, punë dhe përgjegjësi, do të vazhdojmë të ndërtojmë një Gostivar më të fortë dhe më modern.